Përshëndetje shikues, ja ku jemi prap me emisionin on-site. Ju them shikues, po ju jeni tashmë miq tonë, miq të cilët do ndajmë sot këtë përvojë tonë në edicionin e radhës. Jam bashkë me Lorenz Gogën. Përshëndetje miq të on-site. Sot nuk e kuptoj pse pikërisht kjo bluzja gjermane. Do ketë ndonjë histori shumë thellë që mbase do zemra për Deutschland. E thën nga një italiano puro si puna jote. Është pageron, po me sa duket nga që Italia nuk merr pjesë në botëror edhe si duhet e ka kthyer pllakën. Në fakt që fëmijë kam pas pak influencë gjermane se isha tifoz i Mateus, Klinsmann këtyre lojtarëve, po se interisti e di. Gjithë kanë defektet e veta. Normal, interistët janë bërë tifoza me Interin, besoj me Klinsmannin, janë bërë me Ronaldon. Pra Klinsmann, Mateus, Ronaldo, brazilianët, dhe tani mbrapa nuk e di me çfarë. Edhe pak me Militon e Mourinho në kohën e tripletës. 2010, po. Ishin tre epokat e arta. Siç u thash, sot kemi disa tematika, do ta nisim me Champions Lorenz. Na pret një finale shumë egzaltuese, sidomos nuk e di sa egzaltuese do jetë përfundimin ndeshjes, mbas asaj gjysmë finale që ne pam. Dhe ndeshja e parë e gjysmë finales që ishte Bayern Paris Bayern. Në radhë parë, nëse më lejon Elf, të falenderojmë ndjekësit sepse na kanë shkruar, na kanë kërkuar tema të ndryshme dhe kjo na gëzon dhe domethënë na jep stimul që ne të informohemi dhe të përgatitemi gjithmonë më mirë dhe duhet i falenderojmë që na kanë shkruar dhe na kanë ndjekur. Patjetër. Champions League, akti final, është ajo që theti, është pak e vështirë pas asaj gjysmë finale që do hyj besoj në historinë e futbollit. Jo vetëm për nga sasia golave të shënuara, po edhe nga cilësia, edhe nga risit taktike, nëse mund ta quajmë kështu. Pra kemi parë një lojë, një përgatitje nga ana e stafit trajnerëve shumë të madhe me disa detaje taktike, pra ishte si një lojë shau, po zakonisht jemi mësuar me mjeshtrat futbollit që e luajnë futbollin taktikisht shumë mirë, po që në këtë lloj ndeshjesh ka pak gola, kurse këtu ishin disa lëvizje taktike edhe inovative në disa aspekte, por me shumë gola, pra ishte edhe spektakël, pra ishte edhe për ato njerëz që ndoshta futbollin e duan më shumë ta shohin si basketboll, sepse edhe ky është debat tjetër që a është normale që njerëzit kënaqen me një ndeshje që ka 9 gola, thonë disa, kupton? Disa kështu nga këto catenaccios italisë që thënë i kuptoj, se debat është, por unë mendoj që këtu kishte gola, po kishte edhe ide. Edhe çështja e futbollit sotëm është që disa skuadra, mendoj unë, është që nuk propozojnë futboll, edhe pse fitojnë, por nuk propozojnë futboll. Por me kalimin e kohës, mendoj që ndoshta mund të bësh edhe disa rezultate negative, por nëse ti insiston, flas për një trajner, flas për një ekip në atë modelin të atë lojës, në fund fare unë mendoj që ja del. Edhe të njëjtën gjë mendoj edhe për Bayernin. Pra kjo ishte çështje sepse deri diku është thënë dhe stërthënë që ndoshta kjo ndeshja dytë Bayerni nuk meritonte sepse ishin në disa episode në favor të Bayernit që nuk u dhan nga arbitri. Por gjithsesi mendoj që Bayerni këtë rrugën që kanë ndjekur do ta çojë në një nivel shumë të lartë, nëse nivel shumë akoma më të lartë mund të themi për një skuadër që këtë vit tregoi një aftësi shumë të madhe. Të kthehemi te finalja, ndeshje shumë e hapur, pavarësisht se në letër për atë çfarë kemi parë këto 2 vite, Parisi niset si favorit ndoshta, por Arsenali mendoj që do japi çdo gjë, ka një mundësi që të bëjë atë double-in këtë vit, ndoshta. Si shikon Parisin si favorit? Unë shikoj shumë pak 51-49 Parisin. A shikon për modelin e lojës që ai implementon, le të themi, Parisi apo për cinizmin e Arsenalit? Kush është arsyeja? Parisi, siç e thash edhe më parë,
ka një ide, pra propozon futboll. Nuk është se Arsenali nuk propozon futboll, po Parisi e bën më mirë. E bën më mirë. Ndoshta edhe futbollistët kryesorë që ka e interpretojnë atë mendim futbolli që ka Luis Enrique, e interpretojnë në maksimum. Arsenali do mundohet me armët e vet, atje the shumë mirë, skuadrë cinike, skuadrë që në goditjet e lira është shumë e rrezikshme. Këtë vit ka bërë shumë gola në këtë lloj skemash, në këtë lloj aksionesh. Por Parisi ka topin e artë, që ka një toptar tjetër në hije, që për mua është Gvara, i cili mendoj që për fat keq ndoshta nuk do ta fitoj, prandaj e quaj toptar të njëjtë, sepse nuk do marri pjesë në botror, dhe ndoshta këtë vit do ndikoj në dhënien e topitar, në sezonin do ndikoj kampionati botror, po për mua, për atë çfarë ka shprehur në fazën sulmuese, po edhe në fazën mbrojtje, po edhe si lojtar 360 gradë, lojtar mendoj që është tipik lojtar modern. Ashtu është Lorenz, edhe unë do të bashkoha mendimin tonë që shikoj dhe unë Parisin realisht e shikoj favorit, dhe nuk e shikoj vetëm favorit nga pjesa e dominancës që imponon lojë, pra shumë imponues futbolli, le të themi pozicional, sepse futbolli pozicional do të kemi parasysh çdo lloj lëvizje është pozicionale, pra që nga futbolli totali i Johan Cruyffit, pastaj ke futbolli zonal i Arrigo Sacchit, pastaj ke loja pozicionale me lojtarin third man solution, pra me lojtarin e tretë që implementoi Guardiola, gegenpressing, çdo gjë ka lidhje me pozicionin, por të gjithë komponentët bashk, pra pressingu, loja pozicionale, mbulimi hapësirave, pra shfrytëzimi hapësirave, shfrytëzimi i dinamikës që ti krijon 2-1 në krah, ashtu siç e bën Parisi, është pak e vështirë që ta bëjë një ekip tjetër, por historia dhe eksperienca ka treguar që jo gjithmonë ekipet që dominojnë lojën fitojnë, pra do të jemi të qartë kjo pjesë, sepse finalja po ju kujtoj kjo është nisheteke. Po të kujtoj një rast, më korrigjo nëse kam gabim, ishte vjet në verë, në mos gaboj, finalja, një finale kupe që Parisi u rraf nga Chelsea. Po, Kupa Botës. Kupa Botës për klube, po. Pikërisht, Kupa Botës, vjet në verë. U priste Parisi të ishte dominant, Chelsea me një trajner të mirë, le të themi, që bëri mirë pra i sa bëri, e eliminoi, fitoi, pra janë nisheteke që nuk është se fiton gjithmonë favoriti, pastaj normalisht po të luajnë 10 herë, unë them që 7 fiton Parisi, pra ajo e treta ose të paktën po të ishte një vajtje ardhje akoma, por nisheteke është e vërtet. Kemi parasysh që Parisi vjen nga një ndeshje si ajo me Bayernin, pra që është një moral shumë i fortë, sepse realisht unë shikoja Bayernin shumë potent dhe shikoja realisht e favorit për të fituar Champions League-ën, po kjo vërteton edhe një herë që futbolli nuk shkon ndonjëherë shumë me letrën që ne kemi gjithmonë përpara. Vjen nga një lojë, le të themi, me dominancë në të dyja krahët, pra se edhe ndeshjen e parë mund shkonte edhe barazim, mund fitonte edhe Bayern, por prapë tregoi që dominonte, të dominosh realisht, të implementosh lojë me një ekip si Bayernin, që është i fortë në gegenpressing. Ka lojtar, mendoj unë, Bayernin më të fortë tek e tek se që ka Parisi. Por gjithë struktura, afërsia 10-12 metra që lojtarët kanë me njëri tjetrin, duke ruajtur strukturë, rest defensi që është mbrojtja në qarkullim topi, siç e kishte Parisi që në ndeshjen e parë nuk u pa fare, nga të dyja krahët pasi ato u liruan, dhe më kujtua madje një shprehje një shoku ton, pa e përmendur emrin. Ai luante shumë shah, se ti e lidhe edhe me shahun, edhe ai thonte, unë nuk kisha pa ndonjëherë lojtar shahu si ai, jo për zyrtarsinë që e implementonte, por për guximin që e kishte. Ai luante shah me të gjithë neve dhe fitonte. Dhe kishte një shprehje që luante ballore, ta binte ushtarin ose gurin e shahut aty dhe thote, më ka thënë nëna, ose ta hash ose do të haj, a kupton? Edhe qëllonte që ti ngele luaje 1-1 në fund dhe i fitonte për herë. Kupton? Pra, kur shikoja atë lojë më kujtonte ai personazh, kupton? Që është një personazh karizmatik që ne të dy e njohim. Dhe pra
mendoj se finale nuk do ketë këtë lloj shahu, do ketë një shah pak më ndryshe dhe mendoj se do jetë një finale jo aq e bukur se gjithë finalet, për këtë duhet të përgatitemi, mendoj, sepse Arsenali është një ekip që realisht preferon të luajë me kënaqësi mbrojtje, shfrytëzon goditje standarde dhe ka lojtar tepër cinik, ka një trajner që ka uri për të fituar, po ashtu si Enrique. Pyetja është Arsenali ndryshe nga Bayerni, i cili sipas meje e interpretoi lojën në thojza pak me arrogancë, pra me atë dominancën gjermane që tha ne, ashtu siç ndodhi dhe me Realin Madridit, tha ne jemi Bayerni, ne e dim sa të fortë jemi dhe ne do shkojmë bëjmë lojën tonë atje. Dhe Parisi normalisht me një trajner të nivelit shumë të lartë arriti shpesh që ti ngrej sipër dhe të lej ato hapësira me shpejtësinë e lojtarëve që të nga përpara, pra kërkonte pikërisht atë gjë. Bayerni nuk pranoi kompromise, pra shkoi sipër të bënte lojën e vet, duke i lënë shpesh herë 1-1, 2-1 mbrojtësit. Ndoshta Arsenali nuk do ta bëjë këtë gabim. Pra kjo mund të jetë diferenca, ndoshta ndeshja nuk do të jetë kaq spektakolare, nuk i dihet, po themi si analizë. Dhe ndoshta Arsenali do jetë më i kujdesshëm dhe do jetë më i vetëdijshëm që mund të jetë pak më inferior në krahasim me Parisin dhe do mundohet vetëm që të luajë mbi gabimin e Paris Saint-Germainit. Gjë që nuk bëri Bayerni, se Bayerni tha unë do haj 5 gola, 5 gola do bëj 6, do mundohen të bëj 6. Edhe në ndeshjen e kthimit, domethënë gjithë ajo hapësirë që u dha te goli i Gvarës ishte me dëshirë, pra nuk mendoj që Bayern nuk e dinte atë punë, apo Kompani nuk e dinte atë gjë. Unë mendoj që ato nuk duan, ato duan të shkojnë atje dhe të japin atë lojën e vet, të japin maksimumin tek loja e vet. Kjo është realisht edhe veti që... Por normalisht këto janë shumë të shpejt pastaj. Kjo është veti e ekipeve gjermane që unë në stërvis jam përditshmëri me këtë metodologjia dhe është një veti e cila që ti do të luash për ta luajtur ndeshjen +1. Nuk ka rëndësi sa ha, ka rëndësi se sa bën. Pra kjo është gjithë koncepti. Dhe Bayerni është një superfuqi në Gjermani i cili ka luksin që të bledhe lojtarë shtrenjtë, që t'i piketoj dua këtë dhe mbaron muhabeti. Por koncepti është i njëjtë, pra ti pasove do të bësh 2, pasove 2 do të bësh 3 dhe kjo gjë u padhen edhe gjysmë finale, por ndryshe nga Arsenali, që Arsenali ti shumë bukur e thej që niset si underdog, pra le themi si një inferior në atë ndeshje. Po të kujtoj diçka që futbolli pikërisht është aq shumë i ndjekur sepse dhe një ekip i dobët mund të fitojë. Dhe prandaj ka këtë lloj ndjekshmërie që do të thotë ti mund të luash dhe kundër ekipit. Mund ta quajmë dobët Arsenali. Jo, pikërisht pra, po marr edhe në dy ekstreme, pra dhe një ekip ndërkohë që në basketbol nuk e bën këtë lloj gjë, në sportet e tjera nuk e bën, fiton gjithmonë më i miri. Pra, probabiliteti për të fituar më i mirë është më i madh. Futbolli ka këtë lloj gjëje të bukur edhe pse skemat kaq perfekte që ne po i shikojmë vitet e fundit po e automatizojnë gjën dhe po bëjnë pastaj që ekipet që investojnë më tepër ta fitojnë, pra po bëhet ai produkt jo më emocional, por po bëhet një produkt realisht real, pra ai sa hedh po merr mbrapsht me strukturë dhe me automatizimin të teknologjinë me të gjitha tjera që implementohen sot futboll. Ai është qëllimi realisht një biznesmeni që hedh para në futboll, që investimi i kthehet mbrapsht në mënyrë më të sigurt. Mbase pak keq për emocionet që jemi mësuar ne ta shikojmë futbollin, por nëse do e hedhim në një kapitalizëm të pastër për ta çuar përpara gjën, mendoj se është gjëja e duhur dhe do të më qenë të përgatitur që do shkoj investimi aty ku duhet. A je dakord se do të kapem tek kjo që theti tek pjesa e taktike? A je dakord që po jetojmë në kohën e vdekjes së numrit 10? Po. Nuk kam trekuartist. Po nuk jam dakord, po unë them që numri 10 ka vdekur. Ka vdekur. Ka vdekur. Numri 10 ka vdekur. Ka vdekur numri. Nuk kam Baggio, shqyr që doli dhe numri 9. Platini, Maradona, Zidane, nuk kam. Janë të gjithë skuadrat më të forta luajnë me 2 winger, super të shpejt. Po. Dhe me një 9 që themi që krijon hapësira, ose
Edhe kur nën që është 2 metra si Kane, prap krijon hapësira. Po, vetëm nëse ke një si Haaland që po edhe Haaland krijon vetë hapësirën. Po, tamam. Jo, kjo është e vërtetë, sepse loja pozicionale është gjithmonë një lojë që krijon dinamikën në situata 1-1 apo 2-1. Është shumë e rëndësishme në futbollin e sotshëm sepse njerëzit që shikojnë i çik shumë 11-11 lojën, pra 11-11, por realisht kur ti ke topin ti të duhet ose ta driblosh kundërshtarin tënd që të krijosh superioritet, ose ta krijosh edhe superioritetin duke pasur një partner, një shok afër, në mënyrë që ta kalosh me te kundërshtar. Dhe pastaj 2-1 kthehet në 3-2, 1-1, nëse të bllokohet një krah, ti duhet me anë të pivot player, pra që është lojtari që rin si le të themi një tërkëndës që bën mbrapa, ai playmaker du të transferosh lojën në krah tjetër për të krijuar dinamizëm ose në krah tjetër dhe gjithashtu aty kërkohet 1-1, 2-1. Pra, në aspektin e të shikuarit mbase është i çik e mërzitshme si gjë, por që është shumë efektive dhe çfarë ndodh duke qenë se ti sot situatat i zgjidh në zonat e asistit që janë zonat afër midis shtyllës dhe vijës së 6 metrës, pra në aspekt vertikal flas, në të dyja krahat. Ty nuk të duhet numri 10, sepse ti realisht topin, ti nuk e kalon fare në qendër, dhe numri 10 ishte ai numri që të jepte atë çelësin magjik, atë Gjoko Tastucja që të jepte një top në pasën e fundit. Ti nuk e ke nevojë sepse në moment që ti shkon në krah, ti shkon në box, pra në zonë dhe aty pastaj vjen sulmuesi me sfushori dhe e ke më efektive. Pra, le të themi do të duhet një karrocë me kal, që është e bukur, apo do të duhet një makinë Ferrari që e bën 100 herë. Pyetja shtrohet këtu, që nëse ekip... Apo jo, karroca me kal kishte atë poezinë vet. Pikërisht, ishte shumë e bukur, sepse aty u bënin poezi, përjetimi ishte më ndryshe, pra po ta bëjmë një çikë parantezën kështu, por pyetja shtrohet këtu. Një ekip, le të themi, po të krahasojmë dy ekipet më të mira të historisë, nuk po themi Barcelona, se Barcelona kishte shumë cilësi në qendër, por po themi Parisi sot, se unë Parisin nuk e krahasoj me Barcelona 2010 në nivel cilësie flas. Jo. Nuk këtu do të jemi dakord besoj. Parisin sot, nëse do e venim të luante me një ekip mirë, po them Milani 2003-shit, po them edhe Ajaxi 70-s në për këto ekipet, kush mendon ti se do fitonte? Unë nuk e di kush do fitonte, po e kuptova që ti mendon se do fitoj Parisi. Pikërisht pra. Kjo, dhe arsyeja është e thjeshtë. Nuk e di, po shpresoj që më të fitonte Milani në këtë rast, jo për atë idenë e poezisë futbollit me atë Albero Di Natale, ku diun me 2 trequartista, me 2 numra 10, pra ishte në prekje topi shumë diçka e bukur për tu parë. Po nëse ti ke 2 raketa 2-1 dhe ai të krijon situata. Patjetër, nuk e vjen diskutim. Dhe qendra shkollajt mbyllet, pra Shmokollaj të sulmosh sot nga krahat militar të shpejt dhe është më vështirë të çash në qendër. Dhe jo më kot futbolli është transferuar, saqë ndonjëherë shpërtarët u keq po shikohet në për akademi shumë prestigjioze që shpejt njëjti futboll dhe nuk ka variacion, sepse është efektiv. Domethënë mund të implementohen besoj rregulla më mbrapa që kjo gjë nga FIFA dhe UEFA po diskutohen mekanizma ndryshe si mund ta bëjnë futbollin akoma dhe më atraktiv. Por që mendoj që numri 10 për momentin nuk është atraktiv dhe është më tepër të prish punë ty si trajner kur do të luash këtë lloj futbolli se sa ta kesh për atë bukurinë. Kështu që dalim ke pyetja prap, kush ekip do fitonte? Unë do të them prap, do luante Francesco Totti sot te Parisi ose Del Piero? Mu mos më bëj këtë pyetje se unë jam gjithmonë pro. Unë jam gjithmonë pro këtij futbolli, dhe normalisht ne pastaj hyn edhe pak pjesa emocionale, nostalgjike e atyre prekjeve topit, atyre goditjeve standarde, e atyre stopimeve, domethënë fantastike fare, perfekt. Ides futbollit Zidane që e dinte ku do ta çonte topin. Akoma me topin që ishte shumë larg. Është debat, për fat keq ne nuk e vërtetojmë dot këtë gjë, sepse këta nuk mund të luajnë, po ne më tepër mund ta vërtetojmë, të shikojmë nga ana taktike lojtar si për shembull Nico Paz, që ka disa ikomos, që ka disa karakteristika numri 10, i cili këtë vit teorikisht duhet të kthehet në Madrid pas huazimit te Como, ku ka bërë 2 sezone shumë të mira. Po çështja është,
A do ta mbaj Madridi Nico Paz, a do të gjej një sistemim taktik, një lojtar i kaq të talentuar, apo nuk ka hapësirë, sepse me Rodri, Vinicius, Bellingham, Mbappé, një talent i këtij lloji ndoshta nuk gjen vendodhje. Dhe kjo i jep përgjigjen pra që futbolli sot nuk është se i ka shumë qef këto trequartistët. Është vendosur më tepër në shinat e krahut. Dhe gjithmonë diskutohet tash ky ta spostojmë çik në po të luajmë me 4-3-3, mund ta bëj të tretin teç në mesfush, sepse aty përpara nuk na duhet, kupton? Pra i ndryshojnë pak pozicionimin, po duke ndryshuar pozicionimin ndoshta ai nuk jep maksimum siç mund t'japin atë rolin e vet natyral. Debati i madh është, por faktikisht qëndron fakti që të gjithë skuadrat e mëdha luajnë me këto dy wingerat, cilët mund të vrapojnë me Usain Bolt në 50 metra. Pikërisht, edhe nuk është se të vrapojnë 5-6 herë në ndeshje, të vrapojnë 50 herë para mbrapa, pa ti e ke në mbrojtje dhe e ke dhe mbrapa. Më kujtohet shpreha Jupp Heynckes që ishte në 2010-ën, pra aty ku ekipi jot i zemrës Inter i fitoi ndaj Bayernit, ishte dhe thonë ne do arrijmë të fitojmë Championsin dhe të jemi dhe finalist, pra ai ishte mos gaboj 2010 deri në 2013. Pak më erdhi më mbrapa 2013. Në 2010-ën ishte Van Gaal. Po, në 2013 thonë ne do arrijmë të fitojmë Champions në moment që Arjen Robben dhe Frank Ribéry do arrijnë të kthehen box to box në cepët e 6 meçes. Dhe ashtu ndodhi realisht. Dhe aty pastaj dolën dhe aty u mëshua shumë ke pjesa që të formojmë këto lloj lojtarësh. Sepse ishte më efikase, ne flasim për Toni Kroos, Andrea Pirlo, super talente, po pika më e fortë tyre ishte pasimi. Pra, pasimi dhe jo pasimi, vetëm pasimi thjesht, por pasimi se sa linja ti thyen me atë pasim. Dhe këto lojtarë si numri 6 që Ancelotti e zbuloi numrin 6, le themi parambërës ai lojtari teknik, se më përpara 6 ishte ai shkatruesi tipik që vraponte. Është i vetmi lojtar që mendoj unë që sot do luante dhe mbase që ndërmërojt sot dhe portieri nuk luan sot siç ka pasur, sepse ka shumë kërkesë me këmbë. Rasti Donnarumës për shembull, që është një super portier, por me këmbë nuk luan mirë dhe u hoq nga Parisi. Pra vetëm numri 6 sot mund të luante në një numër 6 i mirë i dy mishit mund të luante në kohët e sotme. Kështu që Champions League pra do jetë gjithmonë finalja Championsit është maksimumi i futbollit botëror, mund të themi? Patjetër. Shpreha maksimale e futbollit botëror, mendoj që është finalja Champions League. Nuk ka në nivel ekipe shpon, nivel performancë, pastaj janë emocionet që të bllokojnë, që unë personalisht nuk është se pres një super ndeshje të bukur, por pres një ndeshje tensionuar për ta fituar. Champions League 2026 dhe përgatitemi për sezonin tjetër të Champions League-s, edhe aty kemi një garë në Serie A interesante, sepse janë 4 ekipe, Milan, Roma, Como dhe Juventus në 2 pikë. Një ndeshje ka ngelur, Serie A tashmë verdiktet i dim, Interi kampion për të 21-ën herë, Napolin vend dytë dhe këto 4 ekipe që luftojnë për dy vendet të mbetura Champions. 70 pikë Milan, 70 pikë Roma, nga 68 pikë Como dhe Juventus. Mendon që Milan dhe Roma do ta mbajnë edhe një ndeshje ka ngelur, mendon se Milan dhe Roma do ta mbajnë edhe një ndeshje që të kualifikohen Champions League, duke i lënë pastaj Como dhe Juventusin në Europa League? Unë them që po, pasi sfidat më të vështira ato i kaluan, pra 2 transferta e Milanit dhe derbi që fitoi Roma, pra ishin le të themi provat e fundit, që nuk e besoj se java fundit do sjellë ndonjë remontada në tabelën e klasifikimit për zonën e Championsit. Mendoj se Serie A pati këto javët e fundit një ngritje le të themi në aspektin e garës, pra erdhi për mendimin tim sepse ishin shumë ekipe afër, pra Interi bëri diferencën, po ashtu rrëshqiti dhe pak Milani në performancë, me humbje me barazime, pra la shumë pikë rrugës dhe u fut në zonën e ftohtë, në zonën e Europës, pra Europa Ligës apo Championsit, dhe problemi është që pyetja që është në Serie A nuk është vetëm pjesa e kampionatit, pasi Serie A për mendimin tim ka
ka disa probleme tjera, ka problemet e performancës, problemet e të ardhurve, problemet e tifozëve të cilat dashje pa dashje, ne të gjithë jemi rritur me ekipet italiane, pra le të themi në periudhën që ne kemi filluar të shikojmë futboll, kishim Milanin, Juven, që ishin ekipet më të mira në botë, Interin, dhe ne u bëm tifoz. Mendon se është vetëm çështje ekonomike, apo mendon që ka diçka edhe në nivel organizimi, taktik, ku diun, apo mendon se thjesht këto, kur flas për ekipet italiane në Evropë, që nuk janë më kaq kompetitive siç kanë qenë, ti e the shumë mirë se edhe ne jemi rritur me atë futboll dhe nuk i ndahemi dot atij kampionati, po është vetëm çështje e faktit që disa ekipe në Evropë janë më të pasura dhe blejnë lojtarët më të mirë siç ka qenë Serie A dikur, apo mendon se Serie A apo ekipet italiane duhet kishin ditur edhe në mungesë të financave, po themi njësoj si këto ekipet e tjera, duhet kishin ditur si italian që janë të shpiknin metoda për t'i mbajtur kompetitiv. Unë them Loro se ky problem nisi vite përpara dhe një goditje mendoj unë të madhe Italia e mori në pjesën që luajzoi. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them që ato ekipe që Massimo Moratti i Interit, ato lojtarë që i merrte, Berlusconi i Milanit, Agnelli i Juves, pra që merrnin lojtarë me peshë dhe ishin lojtarë dhe shumica, mos harrojmë, nuk ishin vlerë inteligente, ishin vlerë emocionale. Pra, le të themi, ato kishin bizneset të tjera dhe ekipet i përdorin si portofol marketimi, pa e vrarë mendjen apo pa u interesuar se sa të ardhur mbrapsht, ato kthenin të ardhur mbrapsht, se fitonin Championsin në drejt televizive, po ashtu, po shpenzimi ishte shumë i madh, le të themi, do kishin interesa të tjera, dikush politik, dikush imazh. Dhe në fazën që ndodhi ky lulëzim, dhe në fazën që to e shitën, nuk pati një sepse ndonjëherë shteti e ke parasysh është shumë burokrat dhe nuk ka interes që të bëj politika, pra që mos keq kuptohemi, po 4-5 vite rinë pushtet njerëzit, ndrohen vjet tjetri, pra burokracia e shtetit që sa vjen dhe shtohet, kupton, pra njeriu zhvillon si koncept më tepër burokraci. Në këtë fazë Italia e humbi trenin e reformave. Pra ti e di shumë mirë që sa e vështirë është ndërtosh një stadium në Itali. Ka shumë burokraci. Ka shumë burokraci sepse janë objekte artistike, të mbrojtura që ti nuk bën ndërhyrje. Ndërkohë për të marrë leje për të bërë një tjetër është gjithashtu një tmerr i vërtet. Ndërkohë që këtë tren ekipe, kampionate të tjera, Gjermania, Anglia, po çfarë ndodh? Ti diversifikon portofolin e të ardhurave, sepse portofoli nuk është thjesht të fitosh ndeshje të marrësh premën nga kampionati, apo drejtën televizive që Italia ka gjysmën e Anglisë dhe më pak se sa Gjermania. Ajo është e tilla në ditë ndeshje ti e komercializon gjën, pra ti ke stadiumin tat, ti bën politike tuaja, shet gjithë gjërat tuaja, kurse kur je me qera ose kur je në përdorim, e kuptojmë shumë mirë që nuk investohesh dot në mënyrë të mirëfillt. Kështu mendoj se Italia humbi trenin dhe problemi është se ky tren po vjen, kalon, vjen tjetri, kalon dhe ka dhe i problem të madh pasaj pjesa e piraterisë gjithashtu. Italia, mos harrojmë, është nga vendet e para në Europë që ka piraterinë televizive. 300 milion euro humbin vetëm nga pirateria. Këto 300 milion euro mund t'ju shpërndanin fare mirë ekipeve. Pastaj normalisht pjesë tjetër janë edhe lojtarët e huaj, se ne shikojmë reflektimin nga kombëtarja, themi si ka mundësi Italia, po ne duhet dimë që vetëm 68% e lojtarëve që luajnë sot në Itali janë të huaj. Pjesa tjetër në italian dhe vetëm 2% janë lojtarë italianë që luajnë U21 në Serie A, që është një shifër shumë e ulët. Dhe normal që ti kur nuk ke këtë lloj dhe problemi tjetër është ky, që kur ti nuk ke këtë lloj strukture të fortë që ti furnizohesh nga Grup Moshë, nga akademitë, dhe akademitë pastaj nuk kanë të ardhurat. Dhe çfarë ndodh? Hyn pastaj Lorenz ka një rreth vicioz që është i komplikuar, por do mundohem ta thjeshtësoj pak me llafe, që ekipi i parë merr para dhe investon në akademi. Kur ekipi i parë nuk merr para, nuk investon shumë në akademia dhe është rreth vicioz ky. Dhe në moment që nuk investon shumë, ç'a ndodh? Ai trajner, le të themi, ka U11, U9, U10, U12 dhe me radhë,
nuk paguhet shumë sa në një kampionat elitar, le të themi në Bundesliga, aty ku unë punoj, apo le të themi edhe në Premier League. Pra, dhe kur ti nuk paguhesh, që të marrësh një rrotë mirë fill, ti kupton që akademia nuk paguhet, nuk të paguan, dhe aty ku paguhet është ekipi parë. Të çfarë bëm? Dashje për dashje, sepse unë jetoj nga mjesi deri në darkë me këtë lloj pune dhe e kuptoj mentalitetin që një trajner ka. Një trajner do të shkojë sa më lart. Por nëse ti paguhesh mirë, aty ku je, ka ajo moshë, ti nuk e ke ambicien për të marrë paraqe më lart sepse ti ndjehesh mirë. Do ndjehesh mirë ke fëmijët, paguhesh shumë mirë, më mirë se kudo në botë, le të themi bashkë me Anglinë, dhe ti qëndron. Në Itali ke ekipe që marrin nga 200 euro, 300 euro trajnerët. Dhe ti thua i servit 3 herë në javë, po vetëm ndeshja në fundjavë ti merr 8 orë, 10 orë. Kur e ka fatin që e ka në atë qytet, llogaritë e ket jashtë. A kupton? Pra, ai realisht arrin në një numër orësh si trajner dhe e kupton që ajo që ai bën nuk vlerësohet nga ana monetare, koha jo, sepse familja e gjithë të tjerat janë pjesë tjetër, por përdor pasaj fëmijët me ushtrime që ai i kopjon nga ekipe të mëdha që mund t'i marrin në internet, i gjeneron në mënyra të tjera. Dhe këto ushtrime i përdor me fëmijët e vegjël në mënyrë që të përmirësoj skillsat dhe aftësitë e veta për të bërë një trajner më i mirë në sajt të djersës fëmijëve dhe në mënyrë që këto ushtrime ai ti përdori si paketë më mbrapa ke ekipe që të shkojë më sipër. Pra ai përmirëson vetveten në kurrizë të fëmijëve dhe prindërit pasaj që janë dashje pa dashje amator në aspektin që nuk e kuptojnë këtë lloj gjëje, mendojnë thonë shiko se ky është trajner i mirë, ky bëu këtë ushtrim në Atletico Madrid, ky bëu këtë ushtrim në Realit, është shumë i mirë. Fëmia im luan nga poshtë, luan me një takim. Ndërkohë fëmia jote me zotëri nuk ka marr bazat, sepse ai trajner po e stërvit gabim, ai trajner po përmirëson vetën e tij dhe po mundohet të përmirësoj skuadrën, ndërkohë që individi është që do përmirësohet. Dhe çfarë ndodh? Kur ky lojtar në moshën 10 vjeçare e humb gjithashtu këtë trenin dhe nuk merr bazë teknikës, ai kur shkon 16 vjeç shkon me deficienca. Pra, trajneri përmirësohet në këtë rast se do ka interes që të kapi parat më sipër, ndërkohë fëmia ka boshtrëqe. Dhe ato boshtrëqe nuk rikuperohen më. Dhe prandaj kjo, nëse është 2%, do shkoj 1%, 0.5 dhe do filloj të bie për këtë arsye. Dhe pastaj nuk je kompetitiv. Dhe është shumë e qartë. Pra, parat që merren nuk reinvestohen siç duhet dhe hy pastaj në një. Pra, e përkthyer diferenca e financave është shumë e rëndësishme në këtë rast mes klubeve të Serie A dhe klubeve që militojnë në Premier League, në Bundesliga etj. Edhe struktura pastaj, unë mendoj që edhe kjo skema 3-5-2 që aplikohet shumë në skuadrat italiane, edhe në skuadrat e, domethënë Interi luan 3-5-2. Po. Juventusi luan 3-5-2, Roma luan 3-5-2, Milani luan 3-5-2, Atalanta luan 3-5-2, me disa sfumatura të ndryshme, domethënë, po që pak a shumë me këtë skemë, me këtë taktik. Edhe unë mendoj që edhe në lidhje me atë çfarë ne biseduam çfarë, që të gjithë ekipet më të forta dominante në Evropë luajnë kryesisht 4-3-3, me disa edhe këtu, domethënë, sfumatura taktike, por luajnë me dy këto wingerat që bëjnë namin. Ndërkohë në Itali ti nuk ke winger. Edhe trajneri, seleksionatori i kombëtares, nëse do ta tentoj këtë 4-3-3-shin, nuk ka këtë marri. Dhe ky 3-5-2-shi, po marr rastin e Interit që e interpreton shumë mirë sepse ka 7 vite që luan me 3-5-2, 2 vjet që me Conten, 2 vite me Conten, 4 vite me Inzaghin edhe tani me Kivun, luan 3-5-2 dhe ky Interi dominon në këto 7 vite, domethënë ka dominuar edhe pse s'ka fituar gjithmonë, por ka dominuar në lojë edhe kur s'ka fituar kampionatin në Itali. Dhe pastaj këto mangësi shfaqen kur shkon në Evropë, në Champions League. Patjetër, Lorenz. Pra mund të jetë edhe kjo, por unë se kuptoj, domethënë, pse nuk e ndryshojnë, domethënë, se nganjëherë edhe çuditem se domethënë futbolli italian ndonjëherë fiksohet me këto asiomat e veta që është kështu se ne kështu e interpretojmë mirë, por nuk funksionon, pra se nuk bën hajër kjo punë. Pse se keni kuptuar? E qartë, nuk bën hajër sepse është pyetja, duhet lojtari të përshtatet skema apo skema lojtarëve? Unë them skema lojtarëve.
Atëherë çfarë ndodh? Kur ti luan me 4-3-3, para punës ke minorancë, le të themi, në pjesë saktuara të fushës dhe superioriteti vetëm ti e krijon në 1/3 e kundërshtarit. Pra do të jesh një ekip që dominon, dhe që ti të dominosh të duhet cilësi. Cilësia do të thotë që ti qarkullosh topin dhe ku ke minorancë me 3 mes fushor, në mënyrë sakrifikon, po duke pasur teknikë të lartë, lojtarë që janë edhe më të shtrenjtë, e manovrojnë lojën një mënyrë që të çojnë 1-1 lojtarin e kraut. Tash këto lojtarë që dalin 1-1 që janë wingerët, janë gjithmonë lojtarë që janë më të shtrenjtë. Olize, dëgjova me një diskutim në një studio ndërkombëtare dhe është bast, thë njëri. Po si është bast Olize? Olize, Crystal Palace ka qenë më i mirë dhe Olize ka marrë 5 vite kontratë nga Bayern. Pra nuk është një bas, është një lojtar i performuar që vrapon bën. Pra e vetmja gjë që ndoshta mund të ashtu sepse ai ka patur disa dëmtime dhe ndoshta e vetmja gjë që mund të po patjetër që vlera e tij ishte pa diskutueshme. Nuk është sepse ai vjen me një pasaportë sportive kur blehet, kur kalon nga klubi i grup. Po nisur nga teza jote që 3-5-2-shi është një skem që unë bashkohem që është mbrojtëse. Dhe është një skem që ty të blokon gjysmë hapësirat, le të themi në half spaces që janë në afër zonës, pra që të thosh parë. Dhe ti ke gjithmonë një lojtar plus në mbrojtje dhe ajo të vështirëson edhe lojën kur ti luan pra një ekip i mirë, kur luan kundër një 3-5-2-shi. Unë personalisht e urrej kur luaj kundër një 3-5-2-shi, dhe pse ka mënyra për ta thyer low blockun në 3-5-2-shit, ka shumë mënyra efektive dhe thyet. Por, kur e shikoj se ti e the luat ekipi parë, për kjo luat dhe në akademi me 3-5-2. Dhe 3-5-2 është skema që unë të t'i sugjeroja çdo lloj trajneri që ta evitonte për të formuar lojtar deri diku, sepse është një skemë që është shumë mbrojtëse dhe nuk ka fantazi përpara, edhe pse po ta bësh mirë, krijon situata, prap ai mund dalë edhe 4-3-3, por mindseti i fëmijës ose i lojtarëve në këtë rast është që të mbrojnë me ku kanë lojtar 5. Unë e kuptoj për shembull një ekip që luan për mesin e klasifikimit e poshtë, dhe nuk ka shumë mundësi, dhe adaptohet me lojtarët që ka, ose pak mundësi ka që të marrin merkato ndonjë lojtar që mund të jetë teknikisht më i fortë ose një winger etj. Atëherë adaptohet sepse në fund fare ai ekip duhet arrijë, ku diun, 38-40 pikë edhe të shpëtoj, kupton? Edhe normalisht kryesisht kur luan kundër skuadrave të mëdha, nuk është se ka shumë mundësi, pra duhet gjej një mënyrë që t'i mbaj këto. Edhe mund ta kuptoj këtë 3-5-2-shin i bër mirë, sepse edhe Interi ka bërë disa ndeshje. Ka simetri që mundohet. Edhe Interi ka bërë disa ndeshje 3-5-2 që nga ana taktike normalisht, po sepse ka lojtarë të nivelit lart. Po, shumica e ekipeve. Mos e kuptoj, domethënë, shiko, është skem parandaluese. Vere që edhe Juvia që fitoi 9 kampionate rresht, Juvia e Contes pastaj Allegrit, shkuan 2 herë edhe në finale Champions League, gjithashtu Interi shkoi 2 herë në finale Champions League, shkoi 1 herë në finale Europa League në këto 7 vite. Por i mungon ajo pjesa dhe po ta shikosh pikrisht që nga 2014 që ka qenë botrori fundit i Italisë, më duket, 2014, që nga 2014 edhe Italia filloi si kombëtare, filloi një rënje. Dhe unë e lidh këtë gjë me 3-5-2-shin. Sepse më koincidon periudha historike dhe më koincidon historia e ekipeve italiane dhe dështimet e ekipeve italiane në Evropë me dështimet e kombëtarëve italiane. Qartë. 3-5-2-shi është një skemë efikase, siç ta thash në mbrojtje, dhe është një skemë efikase në kursime parash. Sepse nëse ti luan me 5 veta mbrapa, 3-5-2-shi është 5-3-2 ose 5-4-1, themi në fazë defensive. Me top është 3-5-2, por pas pa top je me 5 mbrapa. Ato 5 mbrapa, pra le të themi një mbrojtës mund të luajë edhe mbrojtës krau, pra që të bëjë shinën para mbrapa, le të themi në kratë majtë, mund të luajë edhe i treti, pra ngjitur mbrojtës majtë, mund të luajë edhe qendër mbrojtës. Pra, nga ana efektive në rast dëmtimesh ose kur nuk ke një grup me lojtarë shumë cilësor, ti përdor të njëjtin lojtar në disa. Në kohë 4-3-3 është një skemë që do lojtar më specifik në përputhjen e duar, dhe këto lojtar ti e di shumë mirë që kushtojnë. Dhe problemi më i madh pastaj është këtu, që ti luan, ti i përmend të gjithë trajnerët deri ke Kivu, po pse mendon ti se Kivu ka dëshirë mbase të luajë 3-5-2? Jo, po ai ka ato lojtarë në grup që janë skautuar dhe marr
nga trajneri që nga Simone Inzaghi që ka sa ndeti Simone 5 vite, 6 vite. 4 vite ke. Po edhe 2 vite Conte po të njëjtën skem, para 6 vite. Pra 6-7 vite luajmë po të njëjtën skem dhe lojtarë që janë në kontratë, ti nuk mund ai ka kontratë 2029. Si do i thuash ti e ke marr, për shembull le të themi Dumfries. Domthonë Dumfries mund ta fusesh në brez krau, po ti nuk mund ta fusesh winger. Kupton pra ti e përdor me ke pesë pastaj ose lojtarë të tjerë. Pra janë skautuar në atë mënyrë dhe është e vështirë që çdo trajner që vjen të marrë bëj revolucione. Nuk e bën atë, është shumë e vështirë. Kështu që janë probleme të mëdha në Itali dhe unë mendoj se fatkeqësia më e madhe Lor është që në momentin që unë flas me brezin e ri Gjermani, flas shumë edhe kur shkojmë ndërkombëtarisht në vende të tjera, në që lëvizim shumë me ekipin. Dhe kur më shikojnë ndonjëherë që shikojnë ndonjë lajm në telefon ose mund të flas për kampionatin italian, thënë si e shikon ti kampionatin italian. Pra, nuk është më atraktiv për të rit. Nuk është më atraktiv dhe s'ka si tjetë. Domethënë në nivel ka rënë shumë poshtë nga i pari, tani ke Anglinë, ke Spanjën. E ti thua ke qenë Xhaxhi. Ke Gjermaninë, ku ke pati Zidane. Ja them, por mos harro që ka lojtar brezit që thonë Haaland është lojtari më i mirë i historisë. Do ti është vesh duar në kokë, po që kështu është. Nuk i heq Haalandit ato meritat e veta. Por është pak e tepër mendoj të thuash atë gjë. Kështu që pastaj ne kemi edhe pjesë të kampionatit tonë, domethënë që pastaj pjesa kemi hallet tona, kemi hallet tona. Kemi edhe hallet tona që këto janë halle pastaj edhe halle të tjera që është një mix gjërash, por që është interesante sepse Superliga le themi ka mbyllur si parin e kampionatit normal dhe ka hyrë ke Final Four-i. Final Four-i është pjesa le të themi më spektakolare, ta quajmë kështu e kampionatit ton. Me të mirë dhe të këqijat e veta, por duhet ta marrim kështu siç është edhe ka ekipe interesante që mundohen të bëjnë futboll të bukur. Situata e klasifikimit është gjithmonë me ato pikët që janë gjithmonë ngjitur me njëra tjetrën dhe është interesante dhe të dija dhe opinionin tënd se kë shef si favorite ke ky Final Four. Po ta marr nga ana e vlerave në letër, unë mendoj që Egnatia vazhdon të jetë ekipi më i fortë në Shqipëri, pavarësisht se kjo regular season, po themi, nuk është se shkëlqeu, ndoshta ka shprehur futboll, edhe klasifikimi e thotë që ka shprehur futboll më të mirë, rezultatet kanë qenë më të mira edhe të Vllaznisë edhe të Elbasanit. Por unë mendoj që në letër Egnatia është akoma, të paktën edhe për këtë sezon, për mua ekipi favorit për ta mbyllur si kampion, në mos gabon për vitin e 3 radhësi. Megjithëse janë shumë afër, ndryshe nga vitet e tjera ku fuqia e Egnatias ishte më e theksuar në krahasim me ekipet e tjera. Ose s'kishin Vllaznin, nuk kishin. Po, nuk kishte Vllaznia edhe Dinamo është përforcuar Elbasani, shumë. Po ashtu që erdhi si risi. Janë shumë afër, mendoj si kur më parë në këto vitet e fundit në vlera ekipi, po mendoj që pak më shumë nëse me që më pyete është Egnatia për mua favorit. Por unë shpresoj që ne të shohim futboll të bukur sepse për fat keq edhe këto javët e fundit spektakli nuk ka qenë problematikat, domethënë i kemi parë, nuk ka nevojë ti përsërisim, spektakli nuk ka qenë ai që njerëzit ndoshta presin. A mendon se ky spektakël mungon Tirana dhe Partizani? Si e shef të pjesë? Ky spektakël në fund le themi, mos është kjo qershia që Tirana dhe Partizani nuk e them unë, e thojnë statistikat për sa i përket interesit që kjo ndeshje injekton në publik. Kjo është e dukshme, mendoj që njerëzit që Tirana Partizani që edhe këtë vit me gjithë problematikat që këto skuadra kanë patur, kanë sjell stadium si ndeshje, është e pamohueshme që do kishte qenë në sytë e një publiku më të gjerë, do kishte qenë shumë bukur sikur Tirana Partizani të ishin përplasur edhe në këtë Final Four. Unë normalisht edhe pak si tifoz, po edhe nga ajo që u reklamuan në fillim sezonit dhe më krijuan një lloj pritshmërie më të madhe tek Teuta e Durrësit.
por edhe Teuta nga janari u duk komplet skuadër tjetër, ndryshe nga siç e kishte filluar sezonin, ku ishte shpesh herë afër katërshes, disa herë edhe në katërshe, në disa momente, në disa javë. Shpresoj që vitin tjetër të jetë kompetitive, sepse edhe aty është një qytet që meriton, domethënë një ekip që të jetë në nivele më të larta se futbolli që ka shprehur këto vite, po pa diskutim mendoj që ashtu siç the edhe ti, Tirana dhe Partizani ndoshta janë ato dy ekipe nga cilat ne prisnim më shumë, mendoj të gjithë. Pikërisht, janë pikërisht to dy ekipe që mendoj që i kanë dhënë gjithmonë tonusin në kampionatit shqiptar dhe sidomos dekadat e fundit. Janë dy ekipe realisht që kanë një tifozëri të mrekullueshme nga mbrapa, domethënë kam pasur fatin në Shqipëri të luaj me të dy ekipet dhe do rrallë për një Tiranë që luan me Partizani, po që ka ndodhur dhe janë të dy, me thënë drejtën, përveç problematike, po dy të tifozërit, domethënë kur i njeh janë fantastike dhe realisht jam shumë i lumtur dhe krenar që kam qenë pjesë e këtyre dy ekipeve dhe janë vlera që ne i kemi dhe uroj që këto ekipet i mbajnë. Më pëlqen dhe trashëgimia që japin dhe brezit të ri, të dyja tifozërit, pra si guerilsat dhe fanatikësat e Tiranës, pra janë dy tifozëri që e trashëgojnë kulturën e tyre dhe uroj që këto të ngjiten sa më shpejt aty ku i takon. Kuptohet, është e lidhur pas edhe me financat dhe me gjëra të tjera, se futbolli sot është në fund ditës sa jep dhe merr, jo ndonjëherë ato që jep e merr mbrapsht, sepse janë ekipet mëdha që nuk e marrin mbrapsht, janë këto ekipet tona. Përgjithësi, lidhur ke Final Four, unë e shikoj shumë interesante gjithashtu këtë Mendon se ka një favorit? Në nivel loje aty mund ndodhi gjithçka, domethënë unë nuk përjashtoj që matematikisht është edhe Dinamo në lojë, pra çdo gjë mund të ndodhi. Po. Por problemi është që në aspekt strukture, në aspekt niveli, në aspekt mentaliteti, unë shikoj pak vllazninë më superiore. Domethënë ti the Ignatian, por unë shikoj pak vllazninë sepse ka dhe urinë, me thënë drejtën, pra është një popull që gjithmonë pra ka dhe një tifozëri shumë të larmishme mbrapa që aktive dhe ato jetojnë shumë futbollin dhe uria është besoj ajo që do e ketë një gjë plus, por gjithsesi ato janë ndeshje finale dhe mund ndodhi gjithçka. Kështu që do të gëzohemi me faktin që po shikojmë, pritëm gjithë sezonin për të parë këtë katçe që mendoj këto ekipe e merituan, pra mund të ishte mbas edhe Teuta një konkurrent ose Partizani deri në fund, po jo, jam dakord. Këto katër ekipe në fund janë ato që duhet shkonin për atë çfarë kanë shprehur. Çfarë kanë shprehur gjithë javën. Që kanë qenë pak më konstant. Kanë qenë më konstant, kanë dhënë gjithsesi futboll bukur. Dinamo ka pas ato oscilacionet e veta, pra po tenton të bëjë një lojë të bukur gjithsesi, pra ka qenë aty. Mund të kishte pas më tepër pikë, absolutisht që po, për cilësinë që kishte, por që le të themi kanë merituar të katra për të qenë këtu. Duhet bëjnë pak më kujdes me tolerimet. Tolerime ka gjithandej. Unë dje po shikoja Sassuolo Lecce. Po. Dhe Lecce në minutë 95 ishin 2-2, dhe Lecce në minutë 95 bëni 3-2 dhe lëvizjet e mbrojtësve të Sassuolos i kuptova që aty do të vinte goli. Domethënë do të them që tolerime ka, domethënë në fund të sezonit por këtu, domethënë, ku di unë, duhet të bëjmë pak më kujdes ose ndoshta do të çik pak më stil, ku di unë, se do të çik pak më stil, se në fund fare, nëse unë i toleroj Elvit, i toleroj tjetrit, po njësoj janë këto, pra duhet të kuptojnë edhe këtë. Që nuk është se fiton. Nuk ndryshon renditjen nëse i toleroj të gjithëve. Pra nëse kam tret fundit që po luftojmë me njëri tjetrin dhe unë toleroj ty, këtit edhe këtë tretit, po të njëjtat pikë do kenë ato. Ashtu është fatikisht, gjithsesi problemi i tolerimit ashtu ti e the bukur, është problem botëror dhe ajo zgjidhet me ka institucione që e zgjidhin, kështu që unë thjesht inkurajoj ekipet që nëse kanë dyshimet e veta ta çojnë në rrugë më institucionale dhe e kaq. Mirë, Elv, atëre kalojmë nga superiorja jonë, kalojmë pak te Bundesliga, një kampionat interesant, një kampionat në rritje, një kampionat që ka mbyll tashmë siparin. Këtë vit
kemi patur edhe atë surprizën e Marie-Louise Eta e ka jo? Marie-Louise Eta në një risi në futbollin botror, besoj. Besoj është e para femër që... Louise është e para femër që ka trajnoj dhe mori përsipër një ekip meshkush në top 5 ligat e top 5, pra top 5 ligat e Europës. Louise është një kolege ime, me atë kemi pasur mundësinë që përsa kohë ishe ka akademia, sepse ka qenë trajnere u 9 metës, kemi ndarë zyrën bashkë, kemi punuar bashkë, është një gocë fantastike, shumë profesioniste, nga ana metodologjisë për mu është në nivel top botëror, pra të gjithë ne aty kemi mësuar shumë nga jo, do me thonë u fol jo vetëm në për vende, le të themi, Shqipëri apo vende tjera se bëri buj botërore, atje shumë media më kontaktuan pra me idenë që ju keni qenë kuptimin bashkë, keni ndarë një zyrë çfarë personazhi është dhe absolutisht i kam ndarë vetëm llafet më të mira dhe opinionet më të mira dhe sinqerisht ishin opinionet të tilla sepse Luaj është një vajzë e cila punon, vjen herët në zyrë, pra vjen e parë dhe ikën e fundit dhe jo më kot është dhe aty ku është në prezantimet që bëjmë apo në diskusionet, ajo është një profesioniste mirë fillt e cila përveç se është shumë e përgatitur, po është edhe një person që do të marrë nga ty. Pra, merr nga ty, mëson nga ty dhe të dëgjon me shumë kurreshje. Dhe kjo pastaj është që përkon me rezultatin që ajo pati realisht me gjithë skepticizmin që të gjithë kishin se si do vazhdonte, ajo mori 2 fitore në fund, pra e mbylli me një sukses me Unionin dhe Unioni gjithashtu siguroi dhe qëndrimin në Bundesligë që për të gjithë neve që jetojmë tek ai klub ishte një diçka që vitet e fundit shkruar normale, por ne e kuptojmë shumë mirë rëndësinë se sa e rëndësishme që klubi të qëndrojë në Bundesligë, jo vetëm financa, po për çfarë të lloj gjëje. Pra je në një flow, në një ritëm shumë të mirë dhe kjo ka të bëjë me skautimin pastaj, me shumë gjëra tjera që klubin e çon gjithmonë përpara, por le të themi që shija mbitort ishte Luaj dhe shqyr që ajo i tregoj vlerat e saj dhe aftësitë e saj për Luaj Goc onside. Onside, e kemi onside. Verdiktet pra për Union Berlinin urime dhe përgëzime për mbijetesën në Bundesliga, se ti ja theksove vetë rëndësinë që ka. Verdiktet e këtij sezoni janë tashmë të përfunduara. Bayerni kampion, Bayern rekord. Bayerni na ka mësuar të fitoj Bundesligat, nuk është ndonjë çudi e madhe, po këtë herë mendon se ky Bayern me të vërtet ka qenë pak ndryshe nga vitet e tjera në fuqi, në dominancë, në statistika. Ajo doja të thoja, sepse Bayerni e mbylli me 89 pikë dhe rekordi ishte me 91 pikë, pra rekordi që kishte para disa viteve, nuk arriti. Kujtojmë publikun që Bundesliga është me 18 ekipe, jo me 20 si... Pikërisht, pra me 20 mund të shkosh mbi 100, po me 18 ke më pak ndeshje, detyrimisht merr më pak pikë. Por le themi ka ruajtur 18 klasike dhe rekordin e ka pasur po Bayerni në 91, nuk arriti ta barazonte Bayerni këtij sezoni, por në lojë unë them që ky ishte Bayerni më i mirë që unë kam pa sa kohë sa unë shikoj futboll dhe për aq kohë sa unë kam parë video të Bayernit në Gjermani. Domethënë, niveli absolut dhe mënyra e implementimit të dominancës shumë e strukturuar dhe e frikshme në kuptimin në nivelin top, se sa e vështirë është si kundërshtar që ti të përgatitesh ndaj atij lloji ekipi, sepse është një ekip që përveç se të mbyt me dominancë dhe strukturë, të mbyt dhe me situata 1-1 dhe mbasi me situata 1-2, pra në inferioritet numerik. Pra janë lojtarë që në situata inferioritetit dalin nga zona presimit dhe spostojnë lojën krah tjetër ku arrin gjithashtu dominancën dhe superioriteti numerik. Është një Bayern që për mua pati 3 lojtarët kryesor dhe ishin 3 lojtarët e sulmit, që ishin Harry Kane, sulmi rekordeve. Sulmi rekordeve, Harry Kane, ishte Olise dhe Luis Diaz. Luis Diaz kam pasur mundësinë që ta shikoj disa herë kur vjen me Bayern që luan në Berlin, që shikojmë ndeshjet live, kur nuk korrespondon me ndeshjen tonë, pra për qëllon përgjithësisht që ne luajmë
në orën 12:01 mbaron ndeshja, kapim orën 3:30, orën 5 përse që është i pike e Bundesligës. Dhe realisht është live për mu është lojtari më i mirë teknikisht bashkë me Harry Kane. Ne shohim Olizen, por në pastërtinë që ai ka dhe mënyrën si e shikon lojën, mënyrën si zgjidh një kundër një, është realisht absolut. Harry Kane është një makineri absolut e golash, është një lojtar që vjen shumë bukur midis linjave, është një lojtar që shënon dhe godet nga gjithandej. Realisht, unë mendoj se është një nga numrat 9 më të mirë në histori për sa i përket nivelit teknik dhe mënyrën se si ai kupton lojën. Çfarë bën sipas teje ndryshe nga nënshat e tjerë, se kemi edhe lojtarë tjerë, po që në këtë fjali që ti the që unë jam shumë dakord, t'ja shpjegojmë pak, domethënë, si e shikon ti cilësitë e atij, domethënë çfarë bën ai ndryshe nga Haaland apo nga Lewandowski apo nga Lautaro, që janë lojtarë gjithashtu të klasit lartë, po me të vërtetë Harry Kane, sidomos këtë vit, ka tregu një nivel komplet tjetër. Ajo që bën ai Lor ndryshe është nuk po flas për mindsetin, sepse kur je në nivelin top ti gjithmonë sjell një mindset pozitiv në ekip. Ajo që ai bën top dhe nuk e bën lojtarët e tjerë me staturën e tij është lëvizja dhe çmarkimi që ai vjen midis linjave, marrja e topit në një mënyrë që kundërshtari nuk e ke afër, kthimi i shpejt dhe shumë veta nuk e dinë se sa aftësi e madhe është të dish të ndalosh kohën në time frame ku lëvizja jote për ty është aq normale, po për lojtarin kundërshtarin është shumë e shpejtë. Që do të thotë? Nëse unë bëj 2 marrje të pastra, ty të duhen 3 lëvizje për të përshtatur, po unë ndërkohë jam 1 lëvizje plus. Dhe kjo lëvizje, kjo saksi më çon në një avantazh për të goditur nga një kënd që ti nuk e bllokon dot. Pra, kur e shikon, kupton që ai nuk ka diçka të veçantë, ai nuk është Ronaldo da Lima, nuk është Messi, por ti e kupton që ai është një miksim i Lewandowskit, Haaland dhe Ibrahimovic. Pra, kupton, pra është një lojtar që bën dhe 10-shin, bën dhe 9-shin, bën dhe 9-shin klasik, po bën dhe 10-shin klasik. Pra, rradh gjen lojtar me staturën e tij, me centimetra që ka që bën dhe bën kurioz se unë du që edhe t'ja tregojmë pak, do i pëlqente publikut ti shikon të shi, është nder, unë do të markoj, ti e profesor Union Berlinit edhe do mësojmë tani. Po pse e kurioz, ne kemi një top, e kemi këtu, që mund t'a provojmë. Super. Atëherë, le të themi ti e mbrojtësi që ndron një pozicion ballor. Aftësia që ka Harry Kane është shumë e thjeshtë. E para punës e kur vjen midis linjave, ai gjithmonë mundohet që ta mbajë kundërshtarin larg dhe kundërshtari larg nuk mbahet në këtë lloj mënyre duke ndenjur me këmbë drejt në këtë pozicion, sepse tu është gjithmonë mundësia që ti mund ta kapësh topin. Pra ideja është ti mund vish me këmbën e djathtë mes këmbëve, mund vish këtu ta kapësh, pra dhe normalisht është një staturë e gabuar. Ti thua ai e ka të studiuar mënyrën se si vendoset. Patjetër, ai ka gjithmonë një kontakt me lojtarin dhe ai kupton se si body positioni i tij, se ku kthehet. Në momentin që ai është në këtë pozicion, ai mundohet të ruajë linjën e mesit, dhe ai të mbron me dorë dhe në momentin që vjen topi, ai e mbron në këtë pozicion. Pra kjo është aftësia e tij për të mbajtur larg kundërshtarin. Dhe nëse kundërshtari zgjedh krahun e djathtë, ai e merr topin dhe shkon sulmon hapësirën dhe gjithashtu nëse ti sulmon në krahun tjetër, ai kthehet me zhdërvjetësinë që ka, që është e rrallë që po të thoja për staturën. Për peshën. Është pak e vështirë. Ndërkohë, një aftësi tjetër që Harry Kane ka është çmarkimi, pra ajo që unë thosh midis linjave që ai vjen zbret dhe merr topin shumë mirë, është gjithmonë aftësia sepse nëse ti je në këtë pozicion, ai të shtyn, krijon kontaktin dhe pastaj hapet dhe e merr topin dhe ka një kundranjishin me ty. Dhe në këtë fazë ai është gjithashtu brutal dhe ai të dominon dhe të çon ty në drejtimin e gabuar për të pasur superioritetin për të shkuar në zonën që ai preferon. Kjo është shumë e rëndësishme edhe për çunat që rriten dhe sidomos për ata që dëshirojnë të bëhen qendër sulmues,
Pra kjo lloj lëvizje, kjo lloj dëshire për të shkuar për të dhënë një të shtyrë kundërshtarit dhe për kriju atë hapësirë, pra është diçka që e bën Harry Kane, normalisht e ka menduar gjatë si lëvizje, atiti del shumë mirë, po kjo është një gjë që mund stërvitet edhe në akademi, po themi. Patjetër, ajo është stërvitje, ajo është gjithashtu që është një gjë që duhet bërë në aspektin e përsëritjeve, pra sa më shumë përsëritje, sa më tepër situata çmarkimi kemi, sa më tepër situata 1-1, atëherë aq më tepër kemi edhe mundësi që t'i përmirësojmë këto. Kjo goditja që i jepet mbrojtësit deri diku edhe e çorienton mbrojtësin, sepse ai me një sulmues pa top ndoshta nuk pret që të vi sulmuesi dhe ta godasi, pra sulmuesit i jep atë hapësirën 10, 20, 30 centimetra që me një të shtyr largohet pak por edhe çorienton në mbrojtës se ndoshta nuk e pret se sulmuesi është pa top edhe i thotë okay, ky tani do presi topin. Ndërkohë ai shkon e shtyn pak dhe lëviz. Patjetër, sepse mbrojtësat ti mund t'i bësh dhe lëvizje çmarkuese, pra që ti hikësh të tosh thellësinë dhe pastaj të vish me dislinjeve që e bëjnë shumë veta. Problemi është kur jeni në mbrojtësa që i ke top level, pra në nivel top, mbrojtësi gjithmonë ka një dorë afër teje. Në moment që ka një dorë, ai të kupton lëvizjet dhe të mundon të anticipoj. Në moment që unë të vi të shty në limitin pa të bërë faul, sepse këtu nuk është faul, është një thjesht një spostim natyral që të marrë hapësirë. Marrë hapësirën dhe mënyra se si hapet, body position e tij për sulmuar 1-1 pasaj është ai që bën diferencën. E qartë. Kështu që nuk e di se sa mësove ti tani ke kjo lloj gjë. Perfekte është nder i madh. Është nder i madh profesor Sharra në terren. Nëse është një diçka që siç po thoja Harry Kane e ka dhunti, e ka të servitur, por mos harrojmë që hapësira që i krijon pasaj edhe për Olizen, që gjithashtu duhet ta përmendim është një lojtar gjithashtu i jashtëzakonshëm në situatën 1-1, domethënë atë që ai ka bërë këtë sezon jo më kot u shpall dhe lojtari më i mirë i Bundesligës. Pra cilësitë e tij tashmë janë të njohura. Lojtar që kthehet para mbrapa, vepron me fantazinë e një trekvartisti dhe sulmuesi, kthehet me dëshirën një mbrojtësi dhe performon me dëshirën një lojtari që do të bëjë vetëm mirë për grupin. Dhe ky ishte një Bayern që Bundesliga meqenëse nuk e diskutoj, po për mua ai meritonte edhe më tepër, pra le të themi Champions League që Bundesliga nuk e diskutoj, po edhe mënyra se si fitohet ka të bëjë, sidomos në një kampionat si Bundesliga që pikërisht Bayerni është dominant, po këtë vit mënyra, statistikat, Bayerni rekordeve në futbollin modern, është ekipi që ka shënuar më shumë gola në një kampionat, është në fakt në vend dytë pas Torino Small të viteve 70, po ai ka qenë një futboll tjetër, po themi në futbollin modern Bayerni thyu rekordin e goleve shënuar në një sezon, duke bërë më pak ndeshje në krahasuar me ekipet e tjera në kampionate të tjera që janë me 20 skuadra dhe jo me 18 skuadra. Dortmundi shkon në Champions League, Leipzig shkon në Champions League, Stuttgart shkon në Champions League, ndoshta edhe Freiburg luan finalen e Europa League kundër Aston Villa dhe kujtojmë që kush fiton Europa League si fitues i Europa League pikërisht ka të drejtën që sezonin tjetër të jetë pjesë e Champions League, pra Gjermania ka akoma të hapur mundësinë për të patur 5 ekipe vitin tjetër në Champions League, ndërkohë në play-out shkon Wolfsburg me Paderborn të cfajte të Bundesligës dytë, që do jetë ndeshja që jep verdiktin për skuadrën që do të ngjitet apo do të qëndrojë në Bundesligë vitin tjetër. Pikërisht, edhe ajo është interesante, siç e the, domethënë pjesa e Europa Ligës është gjithashtu interesante në pjesën e Freiburgut. Aston Villa niset pak më favorit, me thënë drejtën, për potencën e lojtarëve që ka në le të themi një 10-15% që shikoj pak më favorite në grupin e lojtarëve që ka. Por unë ato i kam ndjekur, i kam parë ato realisht janë një ekip që punojnë shumë me njëri tjetrin dhe janë, nuk mund të thuash janë të mirë vetëm në një fazë, janë të mirë këtë treja fazet e lojës dhe në standarde gjithashtu kanë disa avantazhe, kështu që finale është, nuk i dihet, domethënë është e hapur, por më bëhet qejf për futbollin gjerman sepse kuptojmë që edhe nga strukturat të forta, pra nuk mjaftojnë vetëm blerjet spektakolare emocionale për
të ndërtuar ekipe, po këto ekipe mund vinë ku ka dhe struktura të forta. Organizim. Ato struktura që ne i presim nga Serie A dhe nga kampionatet tjera, pra organizimi që kthehet në rezultat. Serioziteti gjerman bën diferencën. E mbyllim dhe për sot, faleminderit Elf. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit shikues, ju presim si gjithmonë të na shkruani, të na sugjeroni mbi tematika, argumenta apo debate që keni dëshirë të shikoni. Patjetër jemi të hapur për t'ju përgjigjur pyetjeve tuaja në emisionet e radhës dhe on site mos ndroni kanal. Mirupafshim.